Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu Allahumme fër andrejmë salavatë dhe salame për nga mirës Allahumme ari të Ramazani për qëto vjetë vjen dhe na i demanton disa arsujetime që na i kemi ashtë Ramazanit dhe kur dikosht në thot a gjërët të hënetetit e themi valla s'pëmuj e vjet Ramazani i bekuar dhe na konfirmon se nuk është ronë më a gjërët të hënetetit, as ditë të borda se po agjërojnë të rëdhë ditë panal. Kër i thu dikujt jashtë Ramazanit, hadë i regullë në gjami, e thonë valla kam punë, vjenë Ramazani edhe e demantonë këtë arsye dhe na konfirmonë se nuk është e randë me qenë i regullë në faljën e peskot në amazit. Normal që e që është punë është dhe që tjetër, po ata që janë të lirë. Kër i thu dikujt hadë e falë në amaznate, dhe të mu jam i lodhë, kam punu gjithë ditët, vjen Ramazani me e demantu këtë arsutim njerëzve dhe me konfirmu se njeri ju ka mundësi, jo një ditë për 30 ditë për nalë me falë namaz natë, namaz të ravije. Vjen Ramazani me në dhonë përgjigje arsutimeve tona që themi lezo kuran, themi së po muj, për gjdo ditë mund është me lezo kuran. Vjen Ramazani në e demanton këtë arsutim dhe në konfirmu se na mundemi gjdo ditë me lezo kuran dhe gjdo muj me bo minimum nga një hatme, mos ma shumë. Andaj, Të gjithë na që jashtë Ramazanit arsyetojmë se smuj me dhon sadaka, sa duhet vjen Ramazani dhe na demanton këtë arsyetim se na shpesh në Ramazan japim sadaka e mos folim për zeqatin, e mos folim për fitrat që japim të gjithë na, do thotë si detyrë do obligim që e kemi në këtë muaj të bekuar të Ramazanit. Pra shihni, të gjithë ata që thënë nuk muj me lën duhanin Vjen Ramazani dhe i demantan ata, dhe i përgjënjështë ata. Po si ka mund i 30 ditë i gjatë Ramazani në mësë pizohan? e jashtë Ramazanit s'po mund është me lan. Mund është me lan, po duhet pakës me koni vendosë si në Ramazan edhe jashtë Ramazanit për me lan duhoni. Këtë ata që thejnë valla, ku i thejnë na, mësë nga një muzikë sa është haram, e thejnë valla se në lan, i thejnë me cita është Ramazan e lan, vesh me Kur'an e me Gjami, edhe jashtë Ramazanit mund është nëse e ki imanin e Ramazanit. Pra të gjithë ata që përdojnë dhe të sociale dhe postojnë postimet të ndryshme, ku të vërteta, ku të rejnëshme, ku dobishme, ku damshme. Tani në Ramazan postojnë veç ajetit kuranore, hadithit përgamerit së Allah. Kjo të regonë se edhe jashtë Ramazanit mund është me postu veç postimet të vishme. Se se ti vdes, ama ma e që ki postu ngellet me ti silë gjënahat edhe mas dhe kistone, ose se vapet nëse ki postu sendet mjërë. Pra, shifne, kështu të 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 Sa të thëmë të Ramazani si një shkollë edukimi, që krejt për gjigjet negative që kena pas dhe arsuitime tona, se s'kemi mujtë mi vodë do punë mira, vjen Ramazani na edukon se ato arsuitime nuk qëndrojnë, dhe se na pas Ramazanit në muaj që vinë, duhet të vazhdojmë me jetu si Ramazan. Atëherë, gjdo Ramazan që vjen në bonë matë devoqëm e matë devoqëm, matë lartë e matë lartë, dhe i se në bonë, me shtë të, të Allah dhe arin agjurimi jonë, në nivelin e çantëve, të veçantëve, të veçantjeve, ata janë dhe që agjerojnë nga gjdo gjë tjetër, veç nga Allahu. Dhume, këtë, dhe më kejtë, s'ka rëndësi dhe vlerë, veç Allahu dhe dëshira e ti dhe knësi e ti janë me rëndësi për besimtarit. Qëto duhet me konë besimtarit, po kërë nuk arjet let, nuk arjet me njëherë, duhet punë në vazhdimësi, ama nëse kemi kësi qase për Ramazanin, emërim, inshallah tala. Dhe të shpëlejtë, selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.